Çfarë është një IDE? Një IDE do të thotë Integrated Development Environment dhe është një program që na ndihmon të programojmë më lehtë kodin ton. IDE-ja na ndihmon të editojmë kodin ton, ta ekzekutojmë programin më shpejt, si dhe të testojmë programin me anë të funksionit debugging, dhe e gjitha kjo brenda një programi të vetëm. Siç e pam në videon e kaluar, ne shkruajtëm kodin ton në Notepad, pastaj hapëm CMD-n dhe shkruajtëm kodin, emrin e klasës Python dhe mbaresën .py. Me këtë metodë ne mundeshim të ekzekutonim programin ton Python, por kjo metodë nuk është metoda ideale që programuesit përdorin për të koduar programet e tyre. Ata përdorin një IDE. Le të shohim tani disa nga benefitet e IDE-s. IDE-ja e njeh sintaksën e gjuhëve të programimit dhe i ngjyros fjalët kyçe me ngjyra të ndryshme, në mënyrë që ne ta shohim më qartë kodin ton. Kjo aftësi quhet syntax highlighting, gjë të cilën Notepadi nuk e përmban. Gjithashtu IDE-ja ka aftësinë e Autocomplete, që do të thotë se kur ne fillojmë të shkruajmë diçka, IDE-ja na sugjeron disa opsione të fjalëve që ne mund të shkruajmë. Kjo bën që ne të jemi më të shpejtë në shkrimin e kodit ton. As këtë gjë nuk mund ta bëjmë me Notepad. Siç tham edhe më përpara, për të ekzekutuar një program në Python ne na duhet të hapim CMD-n dhe të vendosim këtë komandë. Fatmirësisht me anë të një IDE-je, pasi e kemi shkruar kodin ton, ne mund të klikojmë një buton të vetëm dhe rezultati do na shfaqet në terminalin e krijuar posaçërisht për IDE-n ton. E po kështu ne kursejmë kohë apo jo? Shpesh herë ne bëjmë gabime në kodin ton. Me që IDE-ja e njeh sintaksën e kodit ton, ajo na informon kur ne bëjmë gabime që ne t'i rregullojmë ato. Disa nga IDE-t më të mira për të programuar në Python janë PyCharm, Visual Studio Code, Spider etj. Në videot e ardhshme ne do të përdorim PyCharm për të programuar programet tona. Bravo, ju tashmë dini se çfarë është një IDE. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.